E si që isha duke ju të rëguar, sistemi juaj nervor nuk mund të dalloj ndryshimin midis një përvoje të imagjinuar dhe një përvoje reale. Në të dyja rastet, ai reagon automatikisht ndaj informacionit që jepnin nga truri juaj i përparëm. Sistemi juaj nervor reagon në mënyrë të përshtatshme ndaj asaj që mendoni ose imagjinoni si të vërtetë. Prandaj duhet patjetër të bëhemi sa më të vëdijshëm për zërin në kokën tonë dhe si po na pengon, si dhe na shkakton ankthin, depresionin e tjera, mendime negative inferiore. Duhet patjetër të marrim kontrollin dhe ta modifikojmë atë zë duke zgjedhur një skenar më të shëndetshëm. Nëse nuk vetëdijsohemi ndaj asaj fuqie mendore dhe fillojmë ta shfrytëzojmë për dëshirat dhe objektivat tona, do të ngelim viktim e vetë mendjes tonë. Prandaj kujdes se çfarë po mendoni, sepse mendimet mund të bëhen gjëra. Ju falemnderit dhe mirupafshim në video të radhës.